Mirë, shkëpusim në këto momente pasi do të lidhemi me Himarën ku kemi një deklaratë për mediat nga Marin Suli, kreu i KZS-s. Sigurisht që nuk është një palë zgjedhje në një vend demokratik, janë zgjedhje të sforcuara. Himara do reagoj, Himara do ketë një kryetar bashkie europian dhe amerikan. Shkoni të votoni, bëj thirrje të gjithë himariotëve që kanë ngelur pa votuar të shkojnë të votojnë një orë më përpara. Të mos kenë frikë nga presionet e maskarenjve, të rrugëçërve dhe të bandave. Janë akuza shumë të forta, zoti Suli, ju thoni që kanë kërcënuar me jetë banda kriminale në qendrat e votimit. A keni? Po, i kemi referuar dhe në polici, kemi dhe të gjitha fotografitë. Në Vranisht komisionerin ton Ilija Gjiçalin e kanë kërcënuar me jetë. Në shkollën tek lagja 1 Maj këtu po ashtu e njëjta gjë. Nën punës të administratës dhe antarë të këshillit bashkisë së Vlorës, na kanë kërcënuar komisionerët. Janë referuar në polici, sigurisht që prisnim që policia të bënte shumë tepër, po këto do të jenë objekt dhe subjekt denoncimesh dhe kallëzimesh penale pas mbarimit të procesit zgjedhor. Zoti Suli, gjitha këto deklarata që po bëni juve, që ka bërë dhe zoti Dula, apo dhe funksionarë tjerë të opozitës, koalicionit opozitar të një marë, janë paka shumë një renditje e parregullësive, problematikave dhe një seri ankesash që ju po bëni. A nuk ngjajnë këto si justifikime paraprake dhe arsyetime paraprake të një humbje të pritshme? Ne kemi fituar, fitoria jonë është në kutitë e votimit, ju do ta shikoni bashkë me ne pas pak, por ne kursesi nuk mund të kënaqemi me një fitore me këtë lloj parregullësish dhe me këtë lloj shkeljes të mëdha dhe të rënda të kushtetutës, siç është dhe fakti që 6400 zgjedhës i ka humbur e drejta për të votuar, vetëm se shumica atyre voton për PPD-njëshin dhe për aleancën Bashkë Fitojmë. Kjo është e palogjikshme në 2024. Po si mund të keni fituar ju kur vetë zoti Dule tha që zoti Davo ka hyrë me 1000 vota plus për shkak të certifikatave të pronësisë? Nëse do bëjmë një diferencë nga viti i shkuar, minus 19 vota me 1000 dhe një diferencë shumë e madhe, si po, mund të fitoni? Po, unë nuk e kam takuar zotin Dule në fakt sot për shkak të ditës së tmerrshme, po mbase zoti Tavo ka vetëm ato 1000 vota dhe ne kemi 6000 të tjera. Këto vota është mister, do ta shikojmë në kuti pas pak orës. Himara ka kryetar të ri bashkie Petro Gjikurin, më besoni për këtë gjë. Zoti Sule, kam dhe një pyetje tjetër. Sa kanë shkuar sot drejt qendrave të votimit dhe nuk kanë mundur të votojnë për shkak të dokumenteve të identifikimit të skaduara? Ka qarkulluar një numër rreth 600, është e vërtetë apo? Në kalkulimet tona kam përshtypjen duhet të jetë çik më tepër, do kemi një shifër të saktë sepse nëpër komisione po regjistrohen të gjithë. Dhe 600 po të jetë shifër shumë e madhe, duke pasur parasysh që zgjedhjet e kaluara kanë marrë pjesë diku tek 7600 veta, është pothuajse 10%, është diferencë dhe është devijim i madh i rezultatit. Ishte kryetari KZS Marin Suli nga Himara.